Good afternoon, everyone. Sekretari i shtetit Amerikan dërgoj porosi të qarta në adresë të dy shteteve të Ballkanit Perëndimor, Kosovës e Serbisë. Antony Blinken, që foli pas takimit të NATO-s mbajtur në kryeqytetin e Norvegjisë, këshillon që të lashet në tri komunat veriore të Kosovës me shumicë serbe të zgjidhen në mënyrë paqësore. We call on the governments of Kosovo and Serbia to take immediate steps. Ne e thrasim qeverinë e Kosovës dhe atë të Serbisë të marrin hapa të menjëhershëm për të shtensionuar situatën dhe të rinisin përpjekjet për të zbatuar marrëveshjet nga dialogu i ullhequr nga BE-ja. Ne mbështesim procesin e integrimeve euroatlantike për Kosovën dhe Serbinë, por eskalimi aktual shmang e nuk i ndihmon përpjekjet për të ecur në këtë drejtim. Krye diplomati amerikan thotë se presin që në ditët e javët në vijim të ketë veprime konkrete drejt qetësimit të situatës në veri të Republikës së Kosovës. Thirri që të shmangën me patjetër ato që i quan veprimet të njanshme. We've been very clear in our concerns about some of the recent. Ne kemi qenë shumë të qartë në shqetësimet tona për disa nga veprimet që u morën këtyre ditëve. Ne ua kemi thënë këtë direkt liderve të involvuar, përfshir kryeministrit Kurti, dhe ne po presim nga të dy të sillen në mënyrë të përgjegjshme. Ndryshe edhe tjerë shefat e diplomacive të vendeve anëtare të Aleancës Veriatlantike ftuan Kosovën në Serbinë që t'i ulin tensionet me syre e t'i kthehen bisedimeve të Brukselit.